A2, partner ekskluziv i CNN në Shqipëri. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në këtë flesh informativ në A2 CNN. Gjykata e posaçme kundër krimit organizuar dhe korrupsionit ka vendosur masën e detyrimit paraqitjes ndaj Ilir Beqajit. Krahas kësaj, ish-ministri të shëndetësisë i ndalohet edhe të largohet nga Shqipëria si personi nën hetim për çështjen e koncesionit të sterilizimit. Në një reagim të tij, zoti Beqaj tha se un kam vendosur të mos e ankimoj këtë vendim dhe t'i nënshtrohem me vullnet të plot kërkesave dhe garancive që ky proces hetimor kërkon për zhvillimin e tij normal dhe të rregullt. Ndërkohë që seanca për verifikimin e masës sigurisë për Beqajin është lënë në të njëjtën ditë me atë të Berishës. Dyshimi se Ilir Beqaj ka kryer korrupsion në koncesionin e sterilizimit duhet e nënshtuar nga prokuria e posaçme me kërkesë të SPAK. Ish-ministri të shëndetësisë ish hequr e drejta për të dalë jashtë Shqipërisë dhe ndaj tij është caktuar masa shtrënguese detyrimit të paraqitjes si person në hetim për këtë çështje. Në vazhdim të hetimeve për këtë proces penal me kërkesë të prokurorisë së posaçme, gjykata e posaçme e shkallës së parë për korrupsion dhe krimin e organizuar vendosi caktimin ndaj personit nën hetim Ilir Beqaj me detyrë ish-ministri i shëndetësisë të masës së sigurimit detyrim paraqitje në policinë gjyqësore dhe ndalimi i daljes jashtë shtetit. Ky vendim i gjykatës së posaçme është ekzekutuar nga Byroja Kombëtare e Hetimit dhe Drejtoria e Përgjithshme e Policisë së Shtetit, ndërsa hetimet për koncesionin e sterilizimit vazhdojnë. Për këtë koncesion të formës së partneritetit publik-privat, SPA ka vendosur prapahekurave i zëvendës ministrin e shëndetësisë, Klodian Repaj, kundaj të dyve, rëndon akuza shkeljes së barazisë në tendera dhe korrupsioni funksionarëve të lartë shtetëror. I bashkon detyrimi për paraqitje me socialistin Beqaj për akuzat të ndryshme për korrupsion, por të ndarë në perceptimin ndaj SPAK-ut, një grup të strukturuar kriminal. Me këto fjalë, Sali Berisha përshkroi prokurorët e SPAK dhe gjyqtarin e posaçme që e kanë vënë në masën shtrënguese të detyrimit të paraqitjes, duke lënë kuptohet se as këtë të hënë ai nuk do të shkojë pranë policisë gjyqësore. Dy ditë nga data për të paraqitur pranë policisë gjyqësore si personin hetim për çështjen e privatizimit të ish-kompleksit Partizani, Sali Berisha e tha qartë se nuk do të zbatojë asnjë vendim që është në kundërshtim me kushtetutën. Krahas argumentit juridik, lideri i rithemelimit nuk urseu as akuzat, duke i konsideruar prokurorët e SPAK dhe gjyqtarin e posaçme si pjesë e një grupi të strukturuar kriminal. Një grup i strukturuar kriminal i përbër nga një prokuror ish oficeri policisë famkeqe të sigurimit të shtetit, policisë sekrete të Enver Hoxhës, i përbër nga një gjykatëse, shtojtëse bandave të vendit. Në krye të këtij grupi për Sali Berishën qëndron Edi Rama, për të cilin thotë se është i vetmi person që ka shkelur ligjin në privatizimin e kompleksit Partizani, kohë në të cilën bante detyrën në kryebashkiaku të Tiranës. E firmën e tij për të ndryshuar destinacionin nga terren sportiv në zonë urbanistike, zonë ndërtimi, e bëri ky me valigje euros këte, apo e bëri nga se, unë nuk e di, por këte e bërin shkeljet plot të ligjit. Këto qëndrime Berisha i dha gjatë një komunikimi në rrjetet sociale me ndjekësit e ti, ku u përball me pyetje nëse sulmi ndaj SPAK e bën për të mbrojtur. E bëj këte, jo për vete, ju garantoj, e bëj këte, jo për jam arbër Maltezin, absolutisht, po e bëj për ju si dëshmi e çfarë rreziku të madh përfaqëson Edi Rama. Krahas çështjes me drejtsinë, Berisha të hënën ka dhe aksionin politik, ku ka parlamentuar një reagim të fortë ndaj shumicës në parlament. Ministri i Mbrojtjes Niko Peleshi deklaroi se vendet e Ballkanit Perëndimor janë në ndikimin e influencave ruse, por u shpreh se paqja dhe stabiliteti janë të garantuara sa kohë vendet janë pjesë e aleancës së NATO-s. Reagimi i ministrit të Mbrojtjes erdhi pas deklaratës së presidentit të Ukrainës Volodymyr Zelensky se Ballkani Perëndimor është nën planet ruse për destabilitet. Kjo deklaratë në fakt u pohua edhe nga Bashkimi Evropian, që nuk e hodhën poshtë rrezikun për konflikte në Ballkan të financuar nga rusët. Ka një të vërtetë që pas agresionit rus në Ukrainë, situata gjeopolitike, stabiliteti është goditur, kemi një rikthim në atë që nuk e mendonim se do të ndodhte, pra në
politikën e zonave të influencës, të luftës konvencionale, që duke sikur nuk do të ndodhte më, por ja që agresioni rus në Ukrainë e risolli, e kjo ka sjellë në vete, si të thash, edhe tronditje në shumë ekuilibrave, ndërkohë dhe në rajone si Ballkani Perëndimor, ku ka konflikte të fjetura, rrezikun për të rizgjuar këto konflikte. Pra, të gjitha këto janë shenja jo të një kërcënimi aq të madh sa që të flisim për një luftë, por gjithsesi na duhet patjetër që të jemi të vëmendshëm. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg do të zhvillojë një tur në Ballkanin Perëndimor pas alarmit Ukrainës për një plan rus për luftë në rajonin tonë. Fillimisht do të ndalet në Bosnjë-Hercegovinë të dielën, ndërsa të hënën pasdite do të vizitojë Prishtinën, ku ka planifikuar takime me presidentin e Kosovës Vjosa Osmani dhe kryeministrin Albin Kurti. Gjithashtu edhe një vizitë në bazën e Kforit. Më 21 nëntor do të zhvendoset për në Beograd, ku do të takohet me presidentin serb Aleksandar Vučić dhe kryeministren Ana Brnabić. Po në të njëjtën ditë do të vizitojë edhe Maqedoninë e Veriut, ku parashikon takime me lideret e këtij vendi. Në përmbyllje të turit të tij në Ballkanin Perëndimor, Stoltenberg do të marrë pjesë në një takim me lideret e vendeve aleate nga rajoni, ku do të jetë i pranishëm edhe kryeministri shqiptar Edi Rama. Policia e Kosovës arrestoi një shtetas serb 59 vjeç, të dyshuar për krime lufte të kryera në vushtri gjatë viteve 98-99. Ndërkohë, në një operacion tjetër janë ndaluar 8 zyrtarë të doganës në veri dhe një efektiv policie që akuzohen për shpërdorim detyre dhe marrje rishfeti. Policia e Kosovës ka arrestuar një person të dyshuar për krime lufte kundër popullatës civile, bëhet fjalë për shtetasin serb me inicialet SN 59 vjeç. Policia e Kosovës njoftoi se u arrestua në Jarinj me akuzën e krimeve të luftës kundër popullatës civile të kryera gjatë viteve 98-99 në komunën e Vushtrisë. Personi dyshuar është dërguar në polici dhe pritet të merret në pyetje në prezencë të avokatit mbrojtës. Ndërkohë, policia e Kosovës ka kryer me sukses edhe një operacion të gjerë në veri, bëhet ditur se gjatë kontrollit të 11 lokacioneve të ndryshme dhe në koordinim me doganën, janë arrestuar në total 9 persona, 8 doganjer dhe një efektiv policie. Prokuroria Speciale e Kosovës njofton se kontrolli është bërë me qëllim të mbledhjes së provave dhe ndalimit të 9 zyrtarëve të dyshuar për veprat penale, keqpërdorimi pozitës apo autoritetit zyrtar dhe marrja e rishfetit. Nga ky aksion janë sekuestruar sendet të tjera të rëndësishme për procedurë të moteshme hetimore si 20 plumba zyrtare të doganës së Kosovës, 10 telefon së bashku me 4 karta SIM, një pistolet e kalibrit 9 mm me 3 karikator dhe 9 fishek, 16 cop municion jo zyrtar, lexohet në njoftim. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan e ligj mbështetjen pa kushte apo kritikat Gjermanisë për luftën e Izraelit në Gaza me peshën e fajit që mbart për Holokaustin. Gjatë një vizite zyrtare në Berlin, Erdogan propozoi një ndërmjetësim të dyfisht për të vendosur paqen mes Izraelit dhe Palestinës. Turqia shkri në akujt me Gjermaninë, por qëndrimet e kundërta mbeten. Ndasin mes kancelarit Olaf Scholz dhe presidentit Recep Tayyip Erdogan e nxori në pah lufta në Gaza. Lideri turk sugjeroi se Gjermania mbështet Izraelin pa kushte për shkak të peshës së fajit që ndjen nga Holokausti. Ne nuk i detyrohemi asgjë Izraelit. Nëse do t'i kishim borxh atëherë, nuk do të ishim në gjendje të flisnim kaq lirshëm. Lindja e mesme ka qenë prej kohësh një rajon me tensione të mëdha. Për shkak se është rajoni ynë fqinj, ne nuk mund të jemi indiferent ndaj asaj që po ndodh atje. Zoti president, nuk është sekret që ne kemi pikpamje të ndryshme, ndonjëherë shumë të ndryshme për konfliktin aktual. Pikërisht për këtë arsye bisedimet tona janë të rëndësishme. Në vizitën e parë në 4 vitet e fundit, Erdogan propozoi ndërmjetësim të përbashkët mes Gjermanisë dhe Turqisë për të vendosur paqe mes Izraelit dhe Palestinës. Zoti Steinmeier do të udhëtoj për në Izrael pas një jave. Unë e kam pyetur atë, ju lutem merruni ju me njërën anë, ne me anën tjetër, dhe le të përpiqemi së bashku të sigurojmë këtë armë pushim humanitar. Erdogan tha në fillim të kësaj jave se Izraeli ishte një shtet terrorist që kryente krime lufte dhe gjenocid në Gaza, ndërsa paralajmëroi se shtetit hebre po i vjen fundi, edhe nëse posedon armë bërthamore.
Rusia ka reaguar me një ton tallës ndaj akuzave të presidentit Ukrainës Volodymyr Zelensky se po tentojnë ta rrëzojnë nga pushteti përmes një kryengritje popullore. Na zbuluan planet, ne kishim gjithçka gati, u shpreh me sarkazm numri 2 i Këshillit të Sigurisë Kombëtare Dimitri Medvedev. Volodymyr Zelensky nuk ka frik nga armët ruse, por nga populli, konkretisht ai Ukrainas. Presidenti rreth të cilit u bashkua vendi në ditën e pushtimit rus, që zotëron ende një mbështetje shumë të lartë në sondazhe, thiri gazetarët në zyrën e tij dhe zbuloi se ishte në dieni të një plani rus dezinformues për të shkaktuar kaos në Ukrainë. Putini po përgatit Majdan 3 për të më larguar mua, nënvizoi Zelensky, duke sqaruar se bëhet fjalë për organizimin e një kryengritje popullore për ta rrëzuar atë nga pushteti. Kjo vjen në një kohë kur tensionet mes liderve politik dhe ushtarak të Kievit janë në nivele tepër të larta. Së fundmi, presidenti Ukrainas shkërkoi numrin 2 të shërbimeve të jashtme. Nën kryetari i Këshillit të Sigurimit Rus, Dmitri Medvedev, përdori sarkazmën për të komentuar deklaratën e presidentit Ukrainas të raportuar nga Bloomberg, sipas të cilit Moska do donte të përçante shoqërinë ukrainase në mënyrë që ta bënte atë të humbiste pushtetin në një operacion të pretenduar dezinformues të quajtur Majdan 3. Dreq, i ngatroi të gjitha letrat, ai na zbuloi planin. Përndryshe gjithçka ishte gati, njerëzit e duhur, tonelata armësh dhe humoristët rus që thrasin gjyshen e shkathët Nuland për të përgatitur ëmbëlsira për demonstruesit e Majdanit. Do duhet të rregullojmë përgatitjet operacionale, shkroi Medvedev në rrjetet sociale. Australia akuzon Kinën se ka dëmtuar disa zhytës të ushtrisë së saj përmes përdorimit e një arme me val zanore. Incidenti ka ndodhur pranë ujrave të Japonisë. Kina ka përdorur valët zanore në një incident në ujrat ndërkombëtare që rezultoi në lëndime të zhytësve australian. Akuza është lëshuar nga qeveria e shtetit kontinent. Ministri australian i mbrojtjes njoftoi se një luftanie kineze kishte bërë veprime të pasigurta dhe jo profesionale pranë Japonisë në fillim të kësaj jave. Luftania ju afrua një fregate australiane, ndërsa zhytësit po pastronin rrjetat e peshkimit nga helikat e saj, tha ai. Ania kineze më pas lëshoi impulse të rrezikshme zanore, shtoi ministri. Kjo kishte paraqitur një rrezik për sigurinë e zhytësve australian, të cilët u detyruan të dilnin nga uji, nënvizoi ministri i mbrojtjes Richard Marles. Zhytësit pësuan lëndime të lehta që mund të ishin shkaktuar nga valët zanore. Australia pret që të gjitha vendet, përfshirë Kinën, të operojnë ushtritë e tyre në një mënyrë profesionale dhe të sigurt, tha ai. Frigata australiane kishte komunikuar qëllimin e saj për të kryer operacione zhytjeje në kanale normale ndetare dhe duke përdorur sinjale të njohura ndërkombëtarisht, thuhet në deklaratë. Ende nuk ka asnjë koment nga qeveria kineze lidhur me incidentin. Sipas Komitetit Këshillimor Mjekësor të Zhytjes, një organ me bazë në Londër, nivele të larta të tingujve në New York mund të shkaktojnë marramendje, dëmtim të dëgjimit ose lëndime të tjera të zhytësit. Incidenti raportuar ndodhi të martën në zonën ekonomike ekskluzive të Japonisë. Ania australiane po kryen të operacione në mbështetje të zbatimit të sankcioneve të OKB-s, tha zoti Marles, por pa dhënë detaje të tjera. Shqipëria dhe Turqia kanë festuar në Tiranë për vjetorin e 100 të marrëdhënieve mes dy vendeve. Në fakt, në fokus të këtij simpoziumi ishin marrëdhëniet turko-shqiptare, vetëm pas krijimit të shtetit, pas pavarësisë, duke mos prekur asnjë çështje që është përtej kësaj periudhe. Marrëdhëniet që Ismail Qemali u përpoq të vendoste u prishën nga Ahmet Zogu dhe Enver Hoxha tani Sorianët. Në Tiranë u mbajt për dy ditë me radhë simpoziumi i shkencor ndërkombëtar për marrëdhëniet shqiptaro-turke. Në 100 vjetorin e vendosjes së marrëdhënieve diplomatike mes dy vendeve, morën pjesë akademik, ambasador, ish ambasador, si dhe personalitete të rëndësishme të Shqipërisë dhe Turqisë. Historiani Plum Xhufi gjatë fjalës së tij tregoi për raportin që Ismail Qemali ngulmoi të krijonte me Turqinë, marrëdhënie të cilat u prishën më pas nga mbreti Ahmet Zogu. E më tej gjatë komunizmit nga Enver Hoxha. Ismail Qemali u përpoj të gjej një ekuilibër të arsyshëm e të dobishëm mes kërkesës për një njohje të autonomisë Shqipërisë dhe kërkesës për pavarësi të plotë që vijnë nga rrethe patriotike të vendit. Të nesërmën e ngritjes flamurit në Vlorë, Ismail Qemali ju drejtua autoriteteve osmane duke i siguruar ato për dëshirën e qeverisë të popullit shqiptar për marrëdhënie miqësore me Portën e Lartë. Por ngërçin e madh në marrëdhëniet tona e krijoi padyshim Ahmet Zogu në vitin 1928,
kur shpalli krijimin e mbretërisë dhe u vetë shpall mbret. Ishte një lëvizje krejt e kundërt me atë që Republika e Re Turke po ndiqte në atë kohë. Opinioni dhe shtypi turke pritën me habik të hapta me zogut, të cilin e quajtëm plot sarkazëm mbreti operetave. Përveç shkëmbimeve ekonomike, bashkëpunimit ushtarak dhe politik, Shqipëria dhe Turqia kanë një marrëdhënie humanitare të ngushtë me njëra tjetrën. Për përballimin e pasojave të tërmetit shkatërues 26 nëntorit vitit 2019 në Shqipëri. Afati turk ishte nga të parët që mori pjesë në operacionet e kërkim shpëtimit dhe Toki turk realizoi në një kohë relativisht të shkurtër ndërtimin e 524 njësive të banimit në zonën më shumë goditur nga tërmeti në qytetin e Laçit. Turqia shihet nga të pranishmit në simpozium edhe si një ndihmës për stabilitetin e Ballkanit Perëndimor, në garantimin e paqes dhe zhvillimit ekonomik të tij. Shirat e ditëve të fundit kanë bërë edhe më alarmante situatën në varrezat e kishës Shënmillit në Patos. Eshtrat e të fjeturve kanë dalë në sipërfaqe, një problematikë evidentuar prej vitesh, por që nuk ka gjetur zgjidhje. Prej kohësh varrezat që ndodhen në kishën e Shënmillit në lagjin Dukas të Patosit janë dëmtuar për shkaqe të erozionit, çka ka bërë që qivure dhe eshtrat e të fjeturve të dalin në sipërfaqe. Një pamje mjaft e rëndë kjo, sidomos për banorët që kanë shtëpitë e tyre pranë dhe që kërkojnë sa më parë ndërhyrjen e institucioneve. Ata thonë se kjo problematikë zgjat prej kohësh, ndërsa ende nuk ka marrë një zgjidhje. Kalamajt aty lodhin me kohë ka morë. Zgjatja në kohë e problemit lidhet me faktin e kthimit të pronave tek institucionet fetare pasi kisha Shënmillit, pas ndalimit të besimit në vitin 1967. Kaloi në pronë shtet dhe prej atëherë u përdor për qëllime nga më të ndryshmet, ndërsa me vite ndërtesa u dëmtua dhe u la në mëshirë të fatit. Nga ana e atyre përfaqësuesit të kishës ortodokse në qytetin e Fierit, janë shprehur se nëse objekti do të ishte kthyer në pronë të kishës së bashku me pjesën e varrezave, ata do të kishin ndërhyrë për riparim. Kjo është një problematik e kahershme që ne kemi qenë në kontakt me bashkinë e Patosit, por fatkeqësisht deri më tani nuk është bërë asnjë ndërhyrje. Shirat e ditëve të fundit kanë bërë që mbetjet kockore dhe eshtrat e varrezave pranë kishës të dalin në sipërfaqe. Për problemin e fjalë jemi drejtuar pranë bashkisë së Patosit. Kemi marrë premtimin se do të ndërhyhet më një herë, pas miratimit të një fondi, i cili do të mundësoj rrëthimin anësor të varrezave të dëmtuara. Mbetet për të parë nëse problemi do të marrë një zgjidhje përfundimtare. Mira Meksi, Ana Kove, Thomas Frashri dhe Rudina Çupi janë fituesit e çmimeve vjetore të panajirit të librit 2023. Ambasada franceze ka vlerësuar veprën e Simone de Beauvoir të Pandarat përkthyer nga Diana Çuli. Kjo është për librin, jo për autorin. Në qoftë se do të ketë prurje një autor, i lutem Zotit, lavdi Zotit, të kemi një autor që të prodhoi 3 vite ose 3 herë radhës një libër i cili të meritojë një çmim të tillë. Gjithsesi puna që keni bërë është e jashtëzakonshme, është një stimul për lexuesin. Dhe është e vërtetë që ne kur largohemi prej këtij me siguri që do të ketë lexues akoma më të vëmendshëm ndaj librit ton, ndaj produktit ton. Për mua është përkthimi jetës, është jam e gëzuar që u dhën ka një herë se nuk do të ketë një herë të dytë as shkollë përkthimi, siç ishte përkthimi Günter Grassit, është në radhën e CV-së të përkthimeve të mia Nobelisti tretë, po siç duket gjërat e mira kështu janë tre. Fat i madh që dhe vëmendja institucioneve gjermane u drejtua ndaj këtij autori i cili vjen pas 60 vjetësh në Shqip, natyrisht është futur tashmë te klasikët. Ishte sfidë e madhe përkthimi i këtij libri, ndonjëherë edhe me kosto shëndetësore, ma besoni, ishte një përkthim me 5 shqisa, jo shumë i thjeshtë, dhe unë dëshiroj shumë që ky libër ose Johona e këtij libri, të cilën kjo juri e nderuar tashmë e vuri edhe më tej në lupën e lexuesve, të përcillet dhe të gjejë sa më shumë lexues. Çmimin që unë konsideroj që libri ka marrë sot
është praktikisht çmimi të qenurit i lexuar. Për mua është dyfishë rëndësishëm edhe përsa i përket faktit që këtë shmi meret në një moment të rëndësishëm për mua, sepse visi jo vetëm si autore, por edhe si botuese, dhe pas një heshtje institucionale, përshka se librat e mi janë libra letrar në funksion të gjuhës, dhe më tepër që këto janë libra që i shkon një lexuesi në mbështetjet e shkollës për shkak të natyrës së tyre didaktiko-letrare.